Pilotët e marinës amerikane e pan por nuk e kapën këtë fluturake të pazakont. Me të tila pamje u balafaquan ndër vite, por asnjëherë nuk ishin në gjendje të sqaronin e identifikonin prej ardhjene 120 fenomeneve të këtila ajrore që dyshohet se ishin jashtëkësore. Për herë të parë gjatë kësaj jave, Komuniteti i Inteligjencës Amerikane së bashku me Pentagonin vendosën që të paraqesin një raport në Kongres me gjitha të dhënat që posedojnë rreth objekteve enigmatike. Dikur qeveria amerikane shpërfilli haptazi vëzhgimet e tilla të dyshimeve për UFO, duke lënë imagjinatën popullore të spekulante versione të ndryshme për alienët. Por, ky raport, si pas informatave të shkenstarve, nuk do t'jep sqarime përfundimtare nëse vërtet ekziston jeta jashtëkësore. Megjithatë, një gjë e tillë as nuk është mohuar. Fakti që më në fund po zhvillohet një bisedë e hapur pavarësisht dekadave të mohimit, unë mendoj se është një hap i jashtëzakonshëm përpara. Luis Elizondo, që ishte oficer i inteligjencës ushtarake, mendon se është e pamundur të mbahet një sekret i këtill ka gjatë, derisa nuk e përjashton mundsinë se fluturakët e tilla të jenë dronë spionimi të vendeve rivale të amerikanëve.